VMRO DPMN në kuadrë të tashtu quajtërës afera parazitët ka prezentuar edhe tre funksionar të emëruar nga qeveria, për të cilët thot se për një mandat marrin thuajse 1 milion euro. Si pas opozitës maqedonase, funksionarët nuk kanë arsjetuar mjetet kurse populli nuk ka pasur benefite. Kire Naumov të SDS. Kire Naumov nga LSDM-ja, drejtori Bankës Maqedonase për ripërtrirje dhe zhvillim. Për një muaj merr 2500 euro pak, për një vit 30.000 euro, kurse për një mandat 120.000 euro. Drejtori Agjencisë për Komunikim Elektronik, Jeton Akiku, paguhet 132.000 denar në muaj, për një vit rreth 30.000 euro. Drejtori financiar në Telekom, Slavko Projkovski, pagën mujore ka mbi 6.000 euro në muaj, për një vit i merr 288.000 euro. VMRO DPMN shtron pyetjen se çfarë kanë punuar tre funksionarët dhe cili është benefiti që ka shteti nga puna e tyre, që brenda një mandati të marrin 1 milion euro. VMRO DPMN thotë se gjatë ditës së nesërme do të shpalosin detajet e reja.